Zoti Ambasador Duncan Norman, faleminderit për intervistën. Faleminderit juve. Më shumë se një javë më parë, samiti i Ballkanit Perëndimor mes 6 liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe liderëve të Bashkimit Europian u zhvillua në Londër, ku prit se ishte kryeministra Theresa May. Në të njëjtën ditë, ministri i jashtëm britanik dha dorëheqjen për shkak të kontradiktave për sa i përket Brexit. Apo ndikon situata aktuale politike në Britani në agjendën e integrimit europian të vendeve të Ballkanit Perëndimor? Nuk mendoj se këto të dyja kanë lidhje me njëra tjetrën. Sikur se e dim, në vitin 2016, njerëzit në Britani votuan për të dalë nga Bashkimi Europian dhe qeveria tani po e plotëson këtë dëshirë. Nëse është mirë apo jo për Britaninë të dalë nga Bashkimi Europian, kjo është diçka krejtësisht e ndryshme nga çështja nëse është mirë apo jo për Shqipërinë të bashkohet Bashkimit Europian dhe qartësisht ka shumë avantazhe për Shqipërinë që të bashkohet me BE. Britania e Madhe do të vazhdojë të bëjë gjithçka mundet për të ndihmuar Shqipërinë në procesin e reformave në mënyrë që të mundet të arrijë këtë aspirat. Pra, për Shqipërinë mund të jetë më mirë diçka e ndryshme nga ajo që mund të jetë më mirë për Britania. Let's come back to the Western Balkan Summit. What were the summit's main conclusion? And overall, Cilat ishin përfundimet kryesore të samitit të Londrës? London Summit. So we were very pleased with the way that the Ne jemi shumë të kënaqur me mënyrën si shkoi samiti i Londrës dhe shumë gjëra dolën prej tij. Për shembull, deklarata e krerëve të qeverive për të punuar së bashku për një bashkëpunim më të mirë rajonal, duke përfshirë njerëzit e zhdukur dhe krimet e luftës. Ka pasur gjithashtu një deklaratë tjetër nga ministrat e brendshëm, të cilët ranë dakord për një ndarje më të mirë të informacionit, e cila është një gjë e rëndësishme për të luftuar krimin në të gjithë rajonin në mënyrë të suksesshme. Nga pikpamja e Britanisë, kryeministria lajmëroi se po rrisim fondin për shtetet e Ballkanit Perëndimor nga 41 milion pound sa është tani në 80 milion pound. Kjo është një rritje e madhe dhe do të jetë një program domethënës për Ballkanin Perëndimor. Një pjesë prej këtyre parave, 10 milion pound, ka për qëllim të ndihmojë 1 milion nxënës shkolle në Ballkanin Perëndimor, që të mësojnë aftësitë digjitale, dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme për të ardhmen ekonomike të gjithë rajonit. Yes, but can we talk about because Po të gjitha këto janë në kuadrin e deklaratave. A mund të flitet për rezultate konkrete nga këto samite? Even of the London Summit. well, any summit, the concrete results are always about what the leaders agree to do. Rezultati konkret i çdo samiti është se për çfarë bien dakord liderët për të bërë. Prandaj deklaratat janë të rëndësishme. Gjithashtu ka të bëjë me atë që vendet do të vazhdojnë të bëjnë, atë që vendet ofrojnë për të bërë më shumë se sa kanë bërë në të kaluarën. Ne pam që Britania u zotua për dështuar fondin. Të dyfishojmë sasinë e parave në 80 milion pound dhe pam Komisionin Europian që lajmëroi një program të ri për të ndihmuar sipërmarrjet e vogla dhe të mesme me një vlerë rreth 150 milion euro. Pra, nëse flasim për suksesin e samitit, ka një mbështetje më të madhe politike dhe një marrëveshje të liderëve të Ballkanit Perëndimor për të punuar ngushtë me njëri tjetrin. Ka të bëjë me marrjen e mbështetjes së atyre vendeve që janë pjesë e procesit të Berlinit për të dhënë ndihmë politike dhe financiare shtesë për ta shndërruar rajonin në një sukses. Këto ishin sipas meje rezultatet konkrete të samitit të Londrës. And in the end, the aim is the EU integration. Në fund, qëllimi është integrimi europian i këtyre vendeve. Kur do I marrë frytet e veta ky proces? Kur mund të integrohen këto 6 vende në Bashkimin Europian? So when these 6 countries will be integrated into the EU? So we should remember the Berlin process is slightly separate from Procesi I Berlinit është I ndarë nga Bashkimi Europian. Pra, Britania e Madhe do të jetë antare e procesit të Berlinit edhe në të ardhmen, edhe kur të mos jetë antare e Bashkimit Europian. Ka të bëjë me përgatitjen e vendeve për të qenë gati për të bashkuar Bashkimit Europian, por nuk është drejt për drejt e lidhur. Vendimi nuk merret nga ky proces. Vendimi do të merret nga Këshilli Europian dhe vendimi I radhës do të jetë në qershorin e ardhshëm. This time the topics were economic stability, improvement of the business climate, business Këtë herë temat ishin stabiliteti ekonomik, përmirësimi I klimës së biznesit, inkurajimi I biznesit, papunësia e të rinjve. Në raportin vjetor të Komisionit Europian, pjesa ekonomike apo konkurrueshmëria e ekonomisë rajonale me Bashkimin Europian nuk ishte aq optimiste. Çfarë duhet të bëjnë vendet e Ballkanit Perëndimor për të arritur një nivel të mirë konkurrueshmërie? What should Western Balkan countries do to reach a good level of competitiveness?
I think a major part of the answer is it's about exactly what the Berlin process is trying to do. Mendoj se pjesa më e madhe e përgjigjes lidhet me atë që po përpiqet të bëjë procesi i Berlinit, që është një bashkëpunim më i mirë rajonal, dhe një pjesë e rëndësishme e saj është një bashkëpunim më i mirë ekonomik. Pra, ka të bëjë me rastin që një kompani që mund të krijohet në Shqipëri mund të shes gjërat që prodhohen në Shqipëri, por gjithashtu përtej kufirit, në Kosovë, Maqedoni dhe në pjesën tjetër të Ballkanit Perëndimor, pa pasur vështirësi të mëdha për sa i përket burokracisë dhe kostove. Ka të bëjë me si vendet e Ballkanit Perëndimor do t'i rrëzojnë këto barriera të tregtisë për ta bërë më të thjeshtë për kompanitë të vinë dhe të vendosen këtu dhe të kenë përfitimet që mund të sjellë aksesi në të gjithë rajonin. Is it needed a better cooperation into the region? A është e nevojshme një bashkëpunim më i mirë ekonomik brenda rajonit, përpara se rajoni të integrohet në Bashkimin Europian? I think it certainly helps. I mean, it helps for if the Or can region we is... integrate A mund të integrohet secili vend individualisht, apo si një rajon i tërë? So each individual country is judged on its own merits. We've just seen that. Çdo vend gjykohet individualisht për meritat e tij. Vendet e rajonit mund të ndihmojnë njëri tjetrin për të pasur sukses në aspiratat për të bërë antar të Bashkimit Europian. Pra, kontrollohen individualisht, por shumë më mirë nëse si rajon kanë bashkëpunim më të mirë ekonomik, dhe kjo ndihmon çdo vend në rrugën e tij. Pra, kjo është një nga gjërat që procesi i Berlinit kërkon të arrijë, të ndërtojë bashkëpunim më të mirë në rajon, në ekonomi, në politikë, siguri, dhe duke bërë këtë, padyshim që mund të përmirësohet edhe perspektiva çdo vendi në rajon për të bashkuar me Bashkimin Europian. Are the UK investors interested? A janë të interesuar ose a kanë në plan investitorët britanikë të vinë të investojnë në Shqipëri, me këtë klimë aktuale ekonomike dhe politike? So I have quite a regular contact from British investors. Unë kam disa kontakte të rregullta me investitorët britanikë që janë të interesuar të investojnë në Shqipëri, por ata janë gjithashtu të interesuar të kenë një sistem gjyqësor i cili do të sigurojë drejtësinë që atyre u duhet për të pasur sukses në bizneset e tyre. Shumë kompani në Britani po presin të shohin se çfarë po ndodh me procesin e reformës në drejtësi, dhe nëse e gjykojnë të suksesshme, atëherë ata kanë më shumë gjasa për të investuar. Pra, po, ka interes për kompanitë, janë të interesuara të shohin se çfarë do të There's a lot of companies that are interested but waiting to see what will happen. Okay, in your reports to them. Në raportet tuaja, cili është vlerësimi juaj për procesin e vetingut deri tani? Until now. Sure. So I mean, I arrived in July 2016, the same week that the Parliament passed with all the support of all the parties. Unë kam ardhur në Shqipëri në korrik të vitit 2016, në të njëjtën javë që Parlamenti miratoi me të gjitha votat e të gjitha partive ndryshimet kushtetuese. Nëse e shohim prapa, duhet të kujtojmë se çfarë kohë e mirë ishte ajo, që prej atëherë shumë progres është bërë. Legjislacioni ka kaluar në Parlament dhe procesi është duke ndodhur në mënyrë që të bëjë reformën në drejtësi një realitet. Mendoj se çdo kush do të binte dakord me mua që në një botë ideale, gjërat do të shkonin më shpejt, por kanë marrë kohë për të ndodhur, mbase sepse ajo që dëshirohet të arrihet është ndërlikuar dhe sfidat janë të mëdha. Ka marrë kohë, por gjithsesi këndvështrimi im është se më mirë të merret pak kohë dhe të bëhet sakt sesa të nxitojmë dhe të marrim diçka që nuk është e mirë. It is better to spend time over this and do it properly than to try and rush it and get something which is not as good. Sipas mendimit tuaj, kjo vonesë është diçka shqiptare? I think there's a multitude of reasons why the delays are there. It's and you know that's sort of. Ka shumë arsye pse ka ndodhur kjo vonesë dhe është e dokumentuar. Mendoj se ajo që duhet të fokusohemi tani është përqendrimi për të shkuar deri në fund kësaj rruge. Nuk është diçka e mirë të gjejmë rrugë shkurt nëse duam të kemi rezultate. If they're going to work to result in a less good outcome. We're at the stage of cleaning the judicial of bad judges or prosecutors, let's say, but we're not building in. Ne jemi në fazën ku po pastrojmë drejtësinë nga gjykatësit dhe prokurorët e këqij, le të themi, por akoma nuk kemi ndërtuar institucionet e reja të reformës në drejtësi, si SPAK apo Byroja e Hetimit. A janë të domosdoshme këto sipas jush për klimën e biznesit apo klimën politike në vend, në mënyrë që investitorët të vinë të investojnë në Shqipëri? Sa e rëndësishme është krijimi i këtyre institucioneve? For the investors to come to invest in Albania. So how important is the building of these institutions?
I mean, all of the judicial bodies which are envisaged in the judicial reform are important. Të gjitha institucionet e drejtësisë që janë parashikuar në reformë janë të rëndësishme dhe sa më shumë që reforma në drejtësi përparon, sa më shumë e suksesshme të jetë, aq më tërheqëse do të bëhet Shqipëria për një investitor. Kjo është e qartë. Investitorët do të shohin me kujdes kornizën ligjore të sistemit të drejtësisë përpara se të vendosin. Problemi është se investitorëve nuk u duhet të vinë në Shqipëri. Ata mund të investojnë kudo. Kjo është vështirësia për të gjitha vendet. Dhe Shqipëria ka nevojë të bëhet sa më shumë tërheqëse në mënyrë që investitorët të vinë. Kjo do të thotë që të bëhet reforma në drejtësi, e cila nuk duhet të jetë vetëm në letër, por duhet të jetë diçka e vërtetë. It's not something that's just on paper. It's not, but it has to be something that's real. The other important topic was Tema tjetër e rëndësishme në samit ishte siguria dhe bashkëpunimi rajonal në lidhje me të. Kjo përfshin gjithashtu luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. A jeni ju i kënaqur deri tani me rezultatet e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar? So, as I've said before, it's a slightly mixed picture. There are a lot of very good things which we can point towards. Ka shumë gjëra të mira. Ka pasur disa suksese të rëndësishme për sa i përket 600 kilogramëve të kokainës që u gjetën dhe ka pasur një historik të mirë të arrestimeve. Shumë njerëz janë arrestuar. A good record of arrests. A lot of extra people have been arrested. And the task force that the Minister of Interior was Task Forca që ngriti Ministri i Brendshëm po funksionon dhe po ndryshon diçka. Pra ka shumë gjëra pozitive. Sigurisht, vështirësia është se një prej gjërave që kërkohet është një historik të hetimeve të suksesshme, arrestimeve dhe ndjekjeve penale të kriminalëve serioz, dhe kjo është gjëja që ende duhet të shohim. Duhet të shohim që këta drejtues të krimit organizuar të dalin përpara gjykatës. Criminals. And that's what we still need to see. We need to see those senior members of these organised crime groups being brought to trial. And when we're talking about Kur flasim për dënimet apo rekordet, ende na mungojnë peshqit e mëdhenj. Nuk ka shumë peshq të mëdhenj. A është ky një problem? Sure. I mean, I think if Sigurisht, nëse do të godasësh seriozisht krimin organizuar. Jo vetëm këtu. Ne kemi shumë forma të krimit organizuar edhe në Britani. Çdo vend e ka. Por për ta goditur atë, nuk mund të arrestosh vetëm njerëzit atje poshtë, por edhe drejtuesit e këtyre organizatave. Kemi dëgjuar diplomat të flasin për peshq të mëdhenj. Kur një diplomat flet për peshq të mëdhenj, çfarë nënkupton? So a big fish is someone who is Peshqit e mëdhenj janë drejtuesit e një grupi të organizuar kriminal apo antar me peshq që lehtëson krimin organizuar. Shumë e lidhin këtë me politikanët. So an organized criminal, like senior as the criminal can be from all sorts of different. Një kriminal i këtyre organizatave mund të jetë nga profesione të ndryshme. Mund të jetë një biznesmen për shembull, por mund të jetë një politikan ose ish politikan. Pra, absolutisht. Pjesa e rëndësishme është se askush nuk është mbi ligjin dhe askush nuk duhet të ndihet se është mbi ligjin. Dhe për të mposhtur në mënyrë të suksesshme krimin organizuar, duhet të luftojmë pandëshkueshmërinë. And it's that impunity which needs to be broken in order for organised crime to be successfully defeated. By the end of June, the European Council didn't decide to open. Në fund të qershorit, Këshilli Europian nuk vendosi të hapë menjëherë negociatat e pranimit me Shqipërinë. Ata thanë se do të ndodhë vitin e ardhshëm nëse Shqipëria i plotson kushtet. Me fjalë të thjeshta, ky sipas jush është një sukses apo një dështim? Si duhet ta konsiderojmë? How can we consider it? I think it's both a success and a failure. I mean, it's a success. Mendoj se është edhe sukses dhe dështim. Ishte sukses sepse Shqipëria mori lavdërime për progresin domethënës dhe reformat e ndërmara. Është dështim sepse shumë njerëz u zgënjyen që negociatat nuk u hapën menjëherë. Duhet kaloj edhe një vit tjetër. Një tjetër vit ku kërkohen më shumë reforma dhe më shumë detyra shtëpie për të bërë. Është zgënjuese, por nuk duhet të harrojmë progresin e madh që Shqipëria ka bërë për të arritur në këtë pikë. We shouldn't forget about the big good progress which Albania has made to get to this point. UK backed us up, but did we deserve? Britania na mbështeti, por a e meritonim ne hapjen e negociatave këtë vit? Well, as I said, I mean, it's been a very good track record that Albania has done. Siç e thash, ka pasur një historik të mirë të gjërave që Shqipëria ka bërë. Pozicioni i Britanisë së Madhe ishte mbështetës, por sigurisht për ne është një kohë e vështirë, sepse do të bënim gabim të merrnim një rol drejtues për sa i përket se cili vend duhet të antarësohet kur ne vetë po largohemi. Pra, është e drejtë t'ia lëmë të tjerëve të marrin vendimet e mëdha. Në qershor të vitit 2019, me siguri Britania nuk do të jetë më pjesë e Bashkimit Europian.
Por çfarë mendoni për negociatat me Shqipërinë? A do të hapen vitin e ardhshëm? Ajo që mendoj se është e rëndësishme është që Britania t'i kushtoj vëmendje Ballkanit Perëndimor dhe Shqipërisë. Kjo është arsyeja që samiti i Ballkanit Perëndimor u mbajt në Londër. Ne duam të tregojmë se ky rajon është shumë i rëndësishëm për ne. Ne do të vazhdojmë të jemi të fokusuar me atë që do të ndodhë në procesin e reformave dhe do të bëjmë gjithçka për të ndihmuar Shqipërinë të përgatitet për të marrë një vendim pozitiv qershorin e ardhshëm. Faleminderit shumë, Zoti Ambasador. Faleminderit juve.